Regjizori Altin Basha prezanton prioritetet e platformës së menaxhimit si drejtori i teatrit eksperimental Kujtim Spa i Vogli. Fillimisht në këtë intervistë për Report TV Basha tregon dy arsye se pse e pat arsyeshme të përfshihej në këtë garë përballë ish drejtorit Kiço Londo, nga e cila doli fitues. Ndërsa vëtheksin tek dialogu me publikun, regjizorët e rinj që do të jenë pararojë krimtarisë artistike, një laborator për dramën shqipe për fëmijë, adoleshentë dhe të rinj e të rritur, e veçanërisht tek bashkëpunimet me teatrot e tjerë. Gjatë kësaj bisede Basha ndalet edhe tek porosia që i ka dhënë aktori Robert Ndrenika për të mos rënë prej nepotizmit, duke i premtuar atij se kjo këshill do të jetë si një bibël për të, pasi ai asnjëherë nuk ka pranuar që të bëj kompromise me punën. Zoti Basha nis në një sfidë të re, drejtori i teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Spa i Vogli. Urime fillimisht dhe të doja ta nisja çfarë ju shtyu, pse vendoset në këto momente të vështira për shkak pandemisë, por në këto momente të vështira edhe për teatrin shqiptar që ju të konkuroni, të futeni në garë për të drejtuar këtë institucion. Me thënë drejtën, vjen një moment për të gjitha. Unë nuk e kam pas në planet e mia afat shkurtra ose afat gjata idenë që të drejtoj institucion të teatrit, por sigurisht vjen një moment kur ti fillon edhe me ndonë nëse kontributi jote, eksperienca jote vlen për të tjerët dhe vetëm për veten. Mendoj që deri tani kam grumbulluar eksperiencë në përpjekje për të realizuar idetë e mia edhe për të realizuar shfaqjet e mia. Sigurisht edhe produksione, sepse unë jam marrë shumë edhe i kam prodhu vetë shfaqje kryesisht. Dhe tani ka ardhur momenti ndoshta të bëj një shpërndarje, të bëj një share me njerëzit të cilët kanë nevojë për këtë eksperiencë. Unë punoj prej vitesh që prej vitit 98 si pedagog i mirësisë aktorit në Universitet në Arteve dhe edhe ajo është një farë eksperiencë me shpërndarjen e dijes. Por kjo është një eksperiencë në prodhim, është një eksperiencë në realizimin e veprave dramatike në një teatr publik. Mendoj se ka një moment të rëndësishëm teatri shqiptar, mendoj që ka nevojë për një reformim të thellë, po jo përsa i përket sistemit vetëm, për cilin gjithashtu mendoj se duhet të reformuar, po në tërsi estetikën dhe mënyrën e të bërit teatr. Kujtim Spa i Vogli, i cili emrin e cilin mban ky teatr, është një personazh që jo vetëm ka reformuar teatrin shqiptar, por Kujtim Spa i Vogli rinjet edhe merita e modernizimit teatrit maqedon, fjala vjen. Në këtë kuptim, mendoj se ka vlerë që ky teatr të arrimar, po themi, rolin e solistit për transformimin estetik edhe të filozofisë të bërit teatr në tërsi në artën teatrore shqiptare. Kështu që të dyja këto eksperienca pra si thash edhe tipologjia e këtij teatri më bindën që të merra pjesë në garë dhe të shtroja idetë e mia se si ky teatr mund të shtyhet, mund të shkojë përpara. Ju vendosni që platformën tuaj për menaxhimin e teatrit eksperimental ta nisni pikërisht nga publiku. Një nga pyetjet që ne për herën ngrëm është a edukohet shija e publikut apo edhe publiku duhet pyetur? Pse ndalni pikërisht këtu kur realisht ju e dini se cila është shija e publikut, duke qenë se keni një kohë gjatë që merreni me të, qoftë si regjizori i pavarur, qoftë edhe si regjizori i produksioneve televizive? Ky është një institucion publik, shqiptarët paguajnë taksa për të krijuar vepra të cilat do t'i argëtojnë, do t'i lehtësojnë stresin e përditshëm, do t'i edukojnë. Pra është një institucion i cili në fakt krijon për publikun. Pa publikun, pa këtë partneritet, teatri nuk do të mund të ekzistonte. Në thelb, teatri është një marrëdhënie e gjallë mes publikut dhe aktorit. Për këto dy arsye, ne do të kemi një vëmendje të veçantë. Jo vetëm për faktin nëse publiku vjen apo jo, nëse publiku konsumon apo jo, por edhe për zhvillimin e tij. Duke u zhvilluar publiku, zhvillohet teatri. Por duke zhvilluar teatrin, nëse nuk marrim masa që zhvillojmë publikun, atëherë do të krijojmë një hendek mes tyre, do të krijojmë një hapësirë e cila nuk do të ishte e shëndetshme për institucionet e teatrit, edhe sidomos për teatrin. Në këtë kuptim mendoj që duhet një vëmendje veçantë. Dhe aty në platformën kam shtruar disa mënyra se si do të mund ne të krijojmë një raport, një dialog me publikun, një dialog ku të kuptojmë në ç'nivel jemi me shijet, çfarë mund të punojmë për t'i përmirësuar, për t'i
për t'i kultivuar ato. Edhe sigurisht çfarë politikash mund të ndjekim që nëpërmjet këtij dialogu, nëpërmjet kësaj njohje ne të mund të arrisim nivelin, por jo vetëm nivelin, por edhe sasinë e spektatorëve që vinë në sallën e teatrit eksperimental. Padyshim që një sallë mbushur plot është një vlerë e shtuar në teatrin. Në fakt do të ishte mrekulli që çdo shfaqje të ishte e tillë. Sa më shumë publik të afrojmë, aq më mirë do të jetë, aq më fort do të jetë ky dialog, aq më i vlefshëm do të jetë ky dialog, jo vetëm për artistët, por edhe për shoqërinë. Në këtë kuptim, e kam shtruar si pikë të parë publikun, por edhe mënyra se si ne do të veprojmë për të arritur këtë dialog për të cilin unë fola. Edhe nuk flas, pra nuk flas vetëm për publikun e shfaqjeve për të rritur. Në tërsi për të gjitha kategoritë e shfaqjeve që do të prodhohen në këtë teatr, ne do duhet patjetër të monitorojmë edhe publikun, sepse në fakt ne japim shumë vëmendje shfaqjeve, por nga tjetër harrojmë partnerin ton kryesor që është publiku. Nëpërmjet publikut ne do të mund pastaj të bëhemi atraktiv, impaktin ton do ta kemi më të fortë, do të jemi më interesant për donatorët mundshëm dhe padyshim nëpërmjet tyre ne të rrisim cilësinë e shfaqjeve tona. Pra është një proces marrëdhënie, është një cikël i mbyllur i cili në fakt momentalisht funksionon vetëm 50%. Pra vetëm ne prodhojmë, por nuk e dim për kë prodhojmë, sa na recepton prodhimin ton dhe si do ai ta konsumojë prodhimin ton. Dhe normalisht për të ardhur tek shfaqjet ju do të punoni përmes laboratoreve të kërkimit, qoftë për regjisorët e rinj, qoftë edhe për dramën shqipe dhe atë të huaj që botohet më të mirën në botë çdo vit. Si do të funksionojë ky mekanizëm? Ne nuk kemi nevojë të shpikim shumë buj. Ne e dim shumë mirë si ka shkruar Shakespeare dhe si ka shkruar Molière. Kemi të shmi të qarta. E dim mjaft mirë që vlerat më të rëndësishme të teatrit botëror janë krijuar në sallat e teatrove. Dhe në fakt, ka një diferencë pes momentit letrar dhe momentit skenik. Këtë gjë, laboratori ose punishtja e shkrimit të dramës e përmirëson duke u shkruar në skenë, duke u shkruar bashkë me trupën. Sigurisht se laborat nuk është e re, nuk është një formulë e re, por mungesa e dramës shqipe është një shqetësim i hershëm i imi, por në tërsi ka një interes për këtë debat, është një debat i cili ka dy pikë vështrimi, një pikë vështrimi që ne nuk kemi vlerë në krimin e dramës shqipe, një pikë vështrimi tjetër është që vlerat tona janë modeste, por ne mund t'i përmirësojmë ato. Tërë cila është mënyra? Ka disa, një nga ato është riformulimi i punishteve të shkrimit të dramës, komisionimi dramave, afrimi dramaturgëve, etj. Etj. Një dramaturg krijohet si një aktor. Ne padyshim duhet ta mbështesim teorinë e talentit, por e dim që talentet gjeniale janë të rralla. Talentet krijohen me punë, krijohen në sallat e teatrove. Aktorët e zot kalojnë për një proces të gjatë përmirësimi, vetë zbulimi, rritje profesionale, dhe pa dyshim në një moshë të caktuar pjekurie në arrim të kemi artist të pjekur. E një ta gjë ndodhë edhe me profesionet të tjera në fushë në artit, pra edhe me dramaturgjinë. Ne sigurisht do të konsideronim një fat nëse do të kishim dramaturg genial, por kjo nuk do të thotë që ne dramaturgët tanë, mos i vëmë skenë, dramaturgët tanë bashkohorë, po dhe trashëgimin tonë në fushën e dramaturgjisë. Por nga tjera ne kemi pasuri të pa matë në fushën e folklorit, në fushën e rituale, në epos, dhe asnjëherë nuk kemi marrë seriozisht me idenë se si këto do të mund të ktheheshin në spektakle teatrore, se si këto do të mund të përktheheshin në produksione interesante, të cilat publikun do të edukonin me ndjenjën e identitetit kombëtar. Teatri, kujtimi i saj i vogël, është teatri kombëtar, është një teatër për cilin paguajn të gjithë shqiptarët, është një teatër që takon të gjithë shqiptarët. Dhe padyshim një nga përgjegjësitë e tij primare është zhvillimi i dramës kombëtare. Nuk është një çështje patriotizmi formal, por është një çështje detyrimi fundamental
zhvillimi i dramës shqipe në skenën e teatrit kombëtar eksperimental apo në skenat e tjera të teatrove shqiptare. Kështu që do të nisim një edhe këtu do të nisim një projekt, do të nisim një si më thënë, një marrëdhënie me të gjithë dramaturgët shqiptar, duke i ftuar, duke u munduar të krijojmë një dialog produktiv, krijues për të kuptuar ku jemi, padyshim duke u përpjekur që dramaturgjia t'i bëhet kujdesi maksimal nga pikpamja regjisoriale, sepse një dramë mirë padyshim meriton dhe një regjit mirë pas saj, dhe sigurisht kjo do ta plotësonte edhe më shumë cilësinë e shfaqjes teatrore. Pra, nuk po e konsideroj këtë një moment, por një proces. Ky do të nisë në mënyrë graduale dhe mendoj që i përkrahur nga artistët, mendoj që do të japë rezultatet e veta. Ne e kemi lënë thellësisht pas dore këtë aspekt të teatrit shqiptar. Dhe kjo në fakt nuk është normale, nuk është e shëndetshme për teatrin shqiptar. Dramaturgjitë e huaja pa dyshim që janë, ne kemi dramaturg modern, kontemporan, ka shkruar dramë për ditë, teatri transformohet, dhe pa dyshim ne kemi nevojë të jemi në korrent me këto zhvillime. Publiku meriton të marrin më të mirën nga dramaturgjia e huaj. Dhe shpesh edhe në këtë aspekt ne ngelemi pas. Hyrja e informacionit, njohja e dramaturgëve bashkohor, në fakt nuk është një proces shumë aktiv. Edhe ky duhet ngjallur, pra duhet ndihmuar edhe ky proces. Regjisorëve të rinj, por edhe regjisorëve të karrierës u duhet dhënë mundësia ta njohin këtë lloj dramaturgjie. Duke hunjor ajo padyshim cilësia e dramaturgjisë si vihet në skenë do të jetë më lart dhe padyshim duke bëhet një garanci për cilësi më të lartë të projekteve teatrore, pra të shfaqjeve teatrore. Ndim që të ardhurat e teatrove tanë nga biletat shkojnë buxhetin e shtetit, por në këtë drejtim, mendoni se është momenti për të riparë diçka? Pa tjetër, mendoj që në kushtet që jemi, kjo të çështje duhet diskutuar, duhet të marrë një vendim, nuk po flasim për shumë të mëdhaja, por të domosdoshme për mbërvajtjen e teatrove. Teatrot janë institucione që nuk janë vetëm ndërtesa. Teatrot duhen rinovuar nga pikpamja teknologjike. Teatrot kanë nevojë për projekte të tërthorta që ndihmojnë produktin teatror, siç janë përkthimet, turnet, pjesëmarrjet në festivale të huaja. Vetëm kështu rritet, duke njohur cilësitë e projekte që ndodhin në të njëjtën kohë paralel me ne në rajon apo edhe më gjerë, vetëm në këtë mënyrë mund ne të ndërfutemi në rrjetat e zhvillimit të teatrit bashkohor. Dhe më besoni që ka aq shumë hapësirë në drejtim, sepse krijimtaria është e pafundme. Nëse ne nxisim sfidën krijuese tek artistët, atëherë padyshim kjo do t'i bëj vlera të reja teatrit. Nëse ne e lejojmë skemën teatrore të zhvillohet njësoj, si para 10 vjetësh, si sot, apo si para 20 vjetësh, pra duke ndjekur disa rregulla të realizimit apo të prodhimit teatror, të krijimit teatror, të cilat janë të standardizuara ose të tashmë të kthyera në tradicionale, teatri do të ngelet një kënet, do të ngelet një vend ku krijohet, por krijohet në nivel mediokër. Nëse ne sfidojmë njohurit tonë, sfidojmë vetveten, kërkojmë nivele të reja të projekteve, atëherë pa dyshim që tabloja transformohet me njëherë. Por krijuesit duhen vënë në sfidë në këtë drejtim. Dhe e theksoj, teatri eksperimental duhet të jetë pararoje e këtij procesi. Nëse nuk e bën teatri eksperimental, asnjë teatr tjetër nuk do të mund ta bëj këtë gjë. Shikoj si e shikoj unë të çështje. Nëse ne u japim mundësinë regjisorëve të rinj që të bëjnë punët e tyre të para, apo si më thënë, ta nisin karrierën këtu, nëse ne i edukojmë ose i nxisim që të mendojnë në mënyrë krijuese për të sfiduar njohuritë e tyre, atëherë e gjithë krijimtaria e tyre do të zhvillohet në këtë format. Pra, edhe kur ata të mos jenë pjesë e teatrit eksperimental, sepse një regjisor këtu vjen, realizon projektin e tij dhe ikën. Po edhe si kur të mos jenë, ata në të gjitha projektet e tjera do të sfidojnë vetveten, sepse kjo padyshim do të jetë një eksperiencë e cila atyre do t'u japi benefite, pra krijimtaria
e sfiduar, e si më thënë krimtaria në nivelin e eksplorimit të kufive të ri të teatrit, të regjisë apo të interpretimit aktoresk. E theksoj që në këtë pikë të parë duhet i regjisorët, sepse janë ata që e udhëheqin teatrin nga pikpamja e krimtarisë. Duke qenë se ju jeni dhe regjisor vet, por nga ana tjetër dhe drejtuesi të institucioneve të tjera teatrore në vend thuajse kanë qenë hera herës regjisor apo aktor, ajo që ne vëmë re është në momentin që marrin detyrën normalisht platformat, premtimet janë të mëdha, ndërsa gjatë rrugës atë që ne shikojmë është që duan të jenë kudo dhe janë kudo realisht si regjisor, si aktor, si skenografe dhe dramaturg, mundohen t'i bëjnë gjitha dhe kostumografin. Okay. Por si do ta shmangë Altin Basha këtë? Unë jam krijues dhe padyshim nuk mund ta heq këtë identitet për cilin unë jam investuar gjithë jetën time dhe të vesh në mënyrë të panegocueshme vetëm kostumin administratorit. Por, në anë tjetër, është shumë rëndësishme të theksohet që unë nuk do ta marr pengë repertorin e këtij teatri. Do të jem një regjisor i cili do të prodhoj, po aq sa regjisorët e tjerë, ndoshta një projekt në vit, cilin do ta kisha prodhuar edhe nëse nuk do të isha drejtori i teatrit eksperimental, do të kisha prodhuar në ndonjë teatr tjetër. Unë jam një regjisor që nuk vuaj për hapësirë teatrore, nuk vuaj as për propozime teatrore, pra jam një regjisor i kërkuar. Jam një regjisor që mund të punoj kudo, pra nuk më frenon fakti që do të jem administrator apo drejtues i teatrit eksperimental për të frustruar si regjisor. Pra atë që unë do duhet ta plotësoj, nuk kam nevojë ta plotësoj vetëm në skenën e këtij teatri. Jam në një moment mirë krijimtarie, jam në një moment të rëndësishëm të krijimtarisë time, pra është ajo që ju thash që ai proces pjekurie si ke gjithë krijuesit edhe tek unë ka ndodhur. Edhe nuk mund të heq dorë nga kjo, por kjo nuk do të justifikojë në asnjë mënyrë e përsëris dhe një herë që unë të bëhem këtu si ai pronar që ka teatrin mbaçë në vet. Këtë nuk do ta, kjo nuk do të ndodhë, jeni të sigurt. Kështu që ndihemi plotësuar me një projekt në vit sepse do të mund të prodhoj në mënyra të tjera. Por nga ana tjetër e mendoj që çdo drejtues institucioni ndihet pak pjesëtar i suksesit të institucionit edhe kur ai nuk është krijues i veprës teatrore. Pra, duke qenë i plotësuar në drejtimin e në kuptimin artistik, nuk kam probleme të pranoj, të vlerësoj dhe padyshim të stimuloj çdo sukses që do të ndodhë në këtë teatr. A është teatri i fuqishëm mjaftueshëm financiarisht që idetet e regjisorit ti mbështesi dhe ti realizoj. Kështu që në këtë pikpamje ka shumë punë për të bërë dhe kjo është një aspekt shumë i rëndësishëm i punës së drejtuesit të një institucioni publik për të futur në teatr, për të afruar në teatr mundësi të tjera financiare që ta rrisim buxhetin edhe të kemi mundësi që çfaqjeve t'u japim maksimumin e tyre, sepse shpeshherë ne duke pasur buxhete të ulta cedojmë në aspektet më të rëndësishme të shfaqjes, cedojmë në aspektin teknologjik, cedojmë në aspektin e skenografive, cedojmë në aspektin e kostumeve. Mirë po, në fakt, teatri është një prallë. Dhe po humbëm prallën, po e thjeshtëzuam magjinë, atëherë teatri e humbet forcën për të deportuar tek publiku. Kështu që sigurisht me masë, sepse çdo ekstravagancë është e mundur të realizohet. Por dëshira ime është që, sepse kam vuajtur vetë në krijimtarinë time nga kjo lloj mbështetje, teatrot janë institucione të mëdha, paguajnë për të mbajtur administratë dhe artistë në punë, por kur vjen puna te buxhetet është pjesa më e vogël e buxhetit të teatrit, buxhetit të prodhimit pra, buxhetin për aspektet të cilat fol. Dhe në fakt ato sigurojnë cilësinë e prallës, e magjisë. Dhe nëse ne zvoglojmë atë buxhet, padyshim magjinë e kemi zvogluar, e kemi thjeshtëzuar. Kështu që ky është një aspekt për cilin do duhet punohet shumë. Aktori Robert Ndërnika përmes një postimi teksa ju uronte shprehte gjithashtu edhe një këshill për juve që të keni kujdes nga nepotizmi.
Duke qenë se ju jeni ndër ata pedagogë që i keni kaluar thuajse shumicën artistëve të rinj, mosten gjithë duar e dini se me kë keni të bëni, dini nivelin e tyre artistik. Megjithatë, hera herës ndikojnë dhe marrëdhëniet njerëzore, ju keni pasur mundësi që të përballeni me të gjitha format e mundshme. Si do të veproj Altin Basha në këtë drejtim? Spari këshillat e Robert Drenigës, do të tregoj çfarë mesazhi i kam kthyer, mesazhin personal, ai më ka dërguar edhe personalisht atë mesazh, i cili u bë publik. I kam thënë se ti je i sigurt që këshillat e tua do t'i ndjekë si Bibël. Pra, ato janë këshilla të panegocueshme. Krimtaria ime është zhvilluar në atë mënyrë. Pra, edhe pse unë mund të kem pasur student, ata e dinë mjaft mirë, gjithë aktorët që kanë punuar me mua e dinë shumë mirë që në pjesën e punës, në pjesën e krimtarisë nuk kemi kompromis. Pra mund të jemi shumë të afërt, mund të jemi në një marrëdhënie private shumë pozitive ose të largët, por kur vjen puna tek puna, jam plotësisht i barazë larguar. Dhe padyshim kështu do të vazhdoj. Në kuptimin e marrëdhënieve njerëzore, sigurisht ka një ndikim zgjedhjet personale. Pra, ju e dini që për te fuqisë së drejtuesit të një institucioni, regjizorin projektin teatror është i pari. Asnjë drejtues institucioni nuk mund ta imponojë regjizorin të zgjedhë artistët që do. Është e pamundur kjo gjë. Pra, nëse ti ndërhyn te kjo pikë, atë regjizori nuk ka pavarësinë e duhur për të kryer projektin. Në mjaftueshëm raste që ka ndodhur, edhe vazhdon të ndodhë. Okej, mund të ndodhi, por unë nuk do të jem një nga ata. Për sa i përket zgjedhjeve të mia personale, padyshim aspekti njerëzor është një aspekt i cili është normalisht i respektueshëm, sepse zgjedhjet e mia profesionale vijnë nga arsyet e mia artistike për të zgjedhur këtë apo atë aktor. Kurse për sa i përket regjisorëve të tjerë që do të punojnë në këtë skenë, padyshim që nuk mendoj që do të ketë ndikim prania ime apo autoriteti im për të zgjedhur këtë apo atë aktor. Duhet parë se si do të veprojmë me rritjen e fluksit të artistëve në teatr. Pra të rrisim pjesëmarrjet e artistëve në mënyrë që duke krijuar një fluks hyrje të shohim cilësitë artistike, të eksplorojmë cilësitë artistike. Për këtë mendoj që ka vend për të punuar, teatri eksperimental mund të krijojë një model i cili pastaj të adoptohet edhe nga teatrat e tjerë. Aq më tepër duke pasur natyrën e një teatri rinor, e një teatri të artistëve të rinj, ëh. Sigurisht kjo nuk i përjashton artistët e pjekur, cilët provojnë eksperimente dhe kërkime teatrore, sepse nuk do të ishte logjikshme që një profesionist si Zoti, i cili ka arritur të ketë idetë të tij se si mund ta zhvillojë teatrin, ti ta frenosh, ti thua se nuk mund të jesh këtu sepse ky është një teatër ekskluzivisht për të rinj. Por ruajte një balance ku eksperjenca bashkohet me energjinë pozitive që të rinjt kanë për të krijuar teatr, mendoj që mund të japë mundësinë për të krijuar surpriza interesante në projektet tona. Përpos pikave të platformës që ne dhe u njohëm me to, a ka një shifër konkrete sa mund të jetë buxheti, sepse aktualisht ne flasim viti që po lëmë është 9 milion lekë. Do doja vetëm një sekond të ndales edhe një aspekt tjetër shumë të rëndësishëm të platformës, i cili është bashkullimi, koproduksione. Për të arritur cilësinë për cilën flasim, do duhet që të hapim teatrin ndaj koproduksioneve. Do duhet që më së pakti të krijojmë marrëdhënie normale bashkëpunimi me artistë me sipërmarrje në Kosovë dhe në Maqedoni. Ekzistojnë talente të vërteta në fushën e dramaturgjisë, në fushën e aktrimit dhe në fushën e regjisë, jo vetëm në Shqipëri, po edhe jashtë saj. Përfshirja në këtë proces i teatrove të ngjashme si teatri eksperimental, të atyre që janë në Kosovë dhe në Maqedoni dhe ekzistojnë, do të na ndihmonte në këtë drejtim që të shkëmbejmë me eksperiencat së pari. Pastaj të shikonim mundësitë se si kjo eksperiencë mund të kthehet në një projekt stabil, të vazhdueshëm i cili shkon paralel me projektet vjetore të teatrit kombëtar eksperimental. Partneritete është plotësisht e mundur të ketë. Mendoj që nuk janë projekte vështirësisht të arritshme financiarisht,
janë projekte cilat mund të bëhen, sigurisht duke u ndërfutur edhe në institucionet tjera cilat stimulojnë bashkëpunimet rajonale. Kështu që edhe ky është një aspekt për cilin do kushtohet shumë vëmendje, sepse siç e thash më parë, ne nuk kemi shkollë dramaturgjie, por një shkollë dramaturgjie kemi në Kosovë. Pra çdo vit atje ka dramaturg të ri. Atje shkruhet dramë bashkohore. E njëjta gjë në të kundërt me Shqipërinë, kemi një shkollë regjie e cila mund të shkëmbej, mund të ofrojë regjisor të rinj apo aktor të rinj në projekte të cilat vijnë shkojnë në Kosovë. E njëjta gjë me Maqedoninë, ku kemi një shkollë aktrimi në Tiranë, por kemi edhe në Shkup. Pra ka artistë të rinj të cilët çdo vit mbarojnë studimet. Ne do duhet t'i bëjmë ta njihen me njëri tjetrin. Dhe të njihen jo si artistë cilët sapo kanë mbaruar një shfaqje teatrore, të njihen në koktejlet pas premierës, po të njihen bashkëpunimin real teatror, në projekte të vërteta, cilat pastaj do konkretizojnë një frymë, e cila do ta ndihmojë edhe hartën teatrore të zgjerohet. Sipas meje, nëse ne arrim që t'i thyejmë këto kufi kulturor, ndonse ekzistojnë po themi këto marrëveshje kulturore me Kosovën etj., por këto kufi kulturor nuk mund të jenë të gjithë të bazuar vetëm mbi atë platformë. Nëse ne arrim t'i thyejmë këto, ne praktikisht kemi zgjeruar tregun teatror dyfish. E në këtë kuptim mundësitë rriten, sepse një treg i rritur teatror do të rris mundësinë për më shumë punësim, do të rris mundësinë për më shumë prodhim, padyshim do të rris numrin e spektatorëve që njohin teatrin shqiptar. Pra kemi jashtëzakonisht shumë mundësi, cilat nëse i me vullnet të mirë i eksplorojmë do kemi rezultate shumë të mira. Mendoni se zbatimi i kësaj platforme do të ndodhë vetëm në Art Urbina, si kundër ku jemi tani, jo, apo do të arrim që të shkojmë vend teatrin e ri? Jo, pa tjetër, që nuk do të mund mjafton dhe kjo salë, ne po eksplorojmë mundësi për të pasur hapësira të tjera, kështu që për cilat fjallat vjen teatrot verore, turnet, kombëtare, që janë një aspekt shumë i rëndësishëm i teatrit, në këtë aspekt ka një traditë, unë nuk mund të them që çdo gjë fillon nga zero. Disa modelet krijuara nga ky teatër në vite, padyshim ne unë do t'i shtyj përpara, do t'i mbaj, sepse është e palogjikshme që eksperiencat e mira të krijuara nuk fillon nga zero, nuk fillon me mua, është bërë një punë këtë teatër e pamohshme. Por mendoj që kjo gjë mund të shkojë më tej. Siç u thash, kur të vi vera, teatri veror është një aspekt që tani ka filluar të zhvillohet goxha mirë. Infrastrukturë po krijohet, mundësitë janë, kështu që do ta zhvillojmë këtë. Përpus kësaj e kisha, a do të arrij teatri i ri që të jetë në këmbë gjatë këtij mandati që jeni drejtor? Nuk e di këtë gjë, nuk mund ta them. Shpresoj shumë, besoj shumë. Afatizimi që i bëra ti projekti, mendoj që po, do të jetë teatri i ri në këmbë kur të mbyllet ky mandat, pra për një 3-vjeçar, 4-vjeçar. Por ai teatri është i projektuar si teatër kombëtar. Kjo është shtëpia e teatrit kombëtar eksperimental. Nuk është shtëpia ime, nuk do të jetë kurrë shtëpia ime, sepse un jam një personazh i përkohshëm në këtë ambient, në këtë institucion, siç jemi të përkohshëm në krijimtarinë tonë, në jetën tonë mbi tokë. Pra kjo nuk është një pronë personale. Un dëshiroj që ai që të vijë të gjejë mos gjejë një tokë djerë, mos gjejë një tokë të keq menaxhuar, gjejë një tokë ku është punuar, është kultivuar, edhe ai pastaj ta shtyjë më tej këtë punë. Jam plotësisht i përkohsh, por për atë kohë që më është dhënë, do të bëj maksimum. Unë ju falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit.